O ti, o ti, Sokol, ta marrin djalin e hujt nga shtëpia me 30 vet me pistoleta në qafë, në mes të Amerikës, vetëm qyqe, pa pas asnjë njeri afër. Nuk janë Heksi e gjëra të fort. Di me thani se heksi e fort është. Nuk janë gjëra të mira ato, valla. Në rregull. Nuk ka asnjë njeri me vetje ai aty. Pra ata më vjenin natë më shumë mu. A kupton? Mos kujto si i gjinin shok qështu edhe se i ka lanë dhe vend vetes për të Petrit, nuk gjenden të kërkosh, mos me po pra, për të gjona. A kupton? Edhe ai ato si kanë rrejë çdo ditë, si kanë rrejë të gjona tjera, se jo kam qenë, jo avokata, jo këtë, jo anë. Jo, ta them, ka rrejë, Bosha Lili, ka rrejë. Nuk keni bërë mirë. Për mua bani çfarë doni, po mirë nuk keni bërë. Ka rrejë, ka rrejë. Ka rrejë, o e ka rrejë. Edhe po, ai patër, nuk të kishte rrejë. Unë kam respekt për të njerëz, o Moisi. Ti e di se unë kam respekt për të njerëz. O e ka rrejë, o e Petrit Lugu, edhe i herë. Petrit, kur je në gjak, je në burg, je në spital, nuk mund i thush tjetrit, jam të ta shumë me fjalë, dush me vepra. A pave ça bonën çunat? I hypen avionit, kush bje 20.000 dolar sot, ne nuk le shteti, o Petrit. Ka problem me shtetin, duhet 2-3 vetë mi nda, a kupton o Petrit? Nuk le shteti, duhet me marrë letrën në bankë me t'i pru, me shku atje me dërgu letrën, me është një numër pune këtu, ja jep policisë, ka i ke marrë lek. Nuk ka qashtu ore Petrit Lugu. Kush t'i jep ty? Edhe e para, e dyta, kur ta sheh unë ty, tham qova avokat ty. Okej, mora brava ti Fatos, se e di shumë mirë që jeton në Michigan edhe ti. E mora unë telefon o Petrit ty. Jam të të nimu. Në rregull, për që të më nimu ti me të pro avokatin. Okej. Unë ti bi telefonin, ti s'më hap telefonin në burg. Unë kam një numër aty. Po s'më hape ti, më vjen rralla mas 4-5 orësh ose mu rraf në burg atje, se s'jam vetëm unë, janë 70 vetë, 80 vetë, o Petrit. Unë vlla çka, unë ta them, po ta them si burrë. Me telefonin. Kam shef, a di si është puna, o Moisi. O Moisi, unë kam shef si të daloni nga trumë si gjë, e qaj person nuk kam shef dale. Ka shumë, e du për, jam të ta them për shumë gjëna, jo vetëm për çta. Po për shumë gjëna kam shef. Me dalon, po kam shef, kam shef me daloni nga truma ai jo. Pse? Se ai del keq edhe më plik se ka bon shumë gjëna, ai o Moisi, tash i flasim si burrat ka bon shumë gjëna. Tani është me zon Petrit, është me zon. Nga personat vetë kanë thënë po ata na kanë paguajt, e jo, na kanë ata o Rosho, ata do të na thonë ato gocat atje kush ka paguaj pare. Po me zon, po, e kam unë me zon këto, do me ta shoh tani në privat, me zon. Me zon Petrit. Është me zon Petrit, me zon. A di pse më burrë dhe, sa ai njeri Si ka mundësi më burrë dhe, ka një mund ka një mund këtë një më burrë. Kanë marrë Interpolin shqiptare, Petrit. Shife, e kanë thirrë në telefon, Interpoli shqiptar, këta kanë kujtu se janë pa letra. Se rrejnë këta me magjit shkërdhata, këto, Bravo. kanë bëth qira, në prej Tirane. Kanë thirrë Interpolin në Petrit, 2 muaj ma përpara. Edhe Interpoli s'ka mujt me bë gjan sepse jam qytetar në Amerikë. Me dokumentat rregullt. S'ka mujt me bë gjan. Ju kanë kthy mrap. Ta kanë menu se bëjnë gjan, po ata të hanë karin të tre që i kanë marrë në pyetje këta. Iku kjo. E kanë menu ndryshe, çka me të bën? Me dal para ata të rujnë leshin, Petrit Logu, i shet karucin se po ta shtrëngojnë. Ja u them unë drejt për drejt. Të tre, ai El Çapa i Kanadas i pari, ai ka me marrë gjakun e vet herë. Edhe ky Semi Dubajt, ky s'ka by thoti, se tjerët nuk ka pa ky, alo, ky jam mësu me bë, me modifiku fotografi me Donald Trump, me këto, iku edhe ky ma vet, e u bën dy që të shok si ka me veti i ka pas, në zof në një trej tani është ndryshe, po që të si ka pas, e kanë shit krejt, të fillu Mirushi, Albani, Aleksi, Klevja, tanë e kanë shit për gifte, e u bën o Petrit, edhe, ka që Petrit Loku. A momen kur kina fol për herë të parë bashkë në privat pa na nikush, jo në për live-et, po në live, si të thash, semin tu. Me thash ta ka bon, thash ta ka bon Filoni, e di ti se kush, për cilin Po, person. Po, Jo për semin e madh, po për një gjë tjetër. Po, e vërtet. Jo për semin, thash për i sem tjetër, a momen. Po, Mund ka po mund krejt menja më ka shku që. Jo ke semi Dubai, më ka shku ke qaj semi tjetër për arsye se që betum live një herë, edhe thash ja ka Po, bon. se sem tole. Semi Po. Tole, po. Po ata rraf me karocë më bërë. Okej, unë Po, thash po. se ta ka bon shajt, kam thënë në privat, Po kam cili thënë sem se tole më? Po, Filoni, e Qa- Filoni s'ka mundësi ta kenë bon Ka shajt. sem tole më ai me ngrene kosh me Torino është aty me shu. Ose Nën tabali. ose ai personi z- Shpun ka me sem të lolën, ai s'm ka si borxha si kam asi borxha ti. Okej, Ka okej. borxh mund të jeni me rushin një ditë. Po shpun kam me ta. Del. Ua Petrit Lo, me thanë me të bame janë larg Petrit. Po, është e larg, është shumë larg valla. Petrit, le, i s'ka lidhja Sem Tola s'kërkush, ka lidhje Semi i Dubajt, edhe Mirush Burga, edhe do të tjerë që janë fut nëpër rreth nga Kosova, a kupton? Tani, nesër unë ja dërgoj në gjykatë krimet në dokumentat. Pastaj po është burra, i them publikisht, 2000 vetë janë këtu, po ke bole, hypi avionit zbrit New York, ti Semi Dubajt, lek ke, djelo vllaj, hajde, zbrit. Unë nuk, as nuk vras, s'kam as armë, mo, s'kam armë, ma kanë marrë armën. S'kam armë. Tani kam vetëm pirunin, edhe lugë. Unë s'kam tani, armën ma ka marrë shteti. Kush do si ta ka bëhet poshtërsi, jazik i kjoft, se s'ka gram burrniet nënë e motër. E di, po, po, po e kupton vetë ai se të regjistron në ti. Unë them kush do si e ka bën, nuk e nuk po di gjë, O, veç o, Jo, o, s'kam Mojsi, armë tani, o, vetëm Mojsi, pirunin. unë kur kam gjue e mamen, e ke parasysh vetë se kina ke qenë live i erë si që e ke shi ditë ti, Po, atë po. personin, po të thom, ta kam thanë në privat kur ke qenë burg, kam thanë kam frikë si që zzz, e një, ja kam thanë Nikolinit. O Nikolina, i ato ato Po, gjuhë Sem Nikolini? Tola i në bis, s'kam asnjë problem me ta. Unë i kam, njoh edhe unë kam, familjarët unë të kam thanë, i kam thanë Nikolinit, ja ka bon o filonja, o filoni, Jo, jo, s'janë ata, s'janë. Ata unë qa s'kanë që, e bole. qa që e kam pas menën teme deri Jo, në qaq. jo, janë krejt Tani tama, do të flasin gocat, tani se unë nuk u flas kot më Po, atëherë, po. ato gocat njerë nuk jam ob, ajo ka bo gabim që ka thirrë edhe edhe një gru tjetër, e kanë gjezu, është në prokurori, edhe zoni asaj A, edhe ajo, të dy. ajo, ajo. Po, e Ah. kanë marrë gjykat atë. Mu nuk lejohet me thirrë kërkan, unë me femna nuk merrem Petrit Lu. Jo, jo. Edhe herë, unë ato, jam t'ja u thënë, janë të mpa të dy kurvat, edhe ajo dhe shoqja vet. Ju them, deri ditën e hënë, Mojsia, ju si gra ja u ka fal. S'kam punë me ju. A e kupton? Kam punë, unë e keni ba, jeni shit për lek, keni ba drama, rrena, shkoni tregoni të vërtetën, e s'kam punë. Ata që ju kanë shte ju, janë burra. Kam punën me femna, Petrit. Unë Edhe, edhe me m'dal me ma fut në shkop, si kthej dorë. S'kam punën. E, S'kam punë me femna unë, Petrit. jo. Mu ma shlut, jam nga Kosova, ke tatuazhin e UÇK-s këtu, mos e le vajzat shqiptare në rrugë. Kam marr 30 orë ma unin, kam shku. Edhe kam dëshmitar edhe Bosh Halilin, po ti jesh burr, hajde edhe ti Bosh Halili, se e ke ngju me zë, të qam telefon të lutem, mos u vono shumë, se jemi duke të prit, edhe vetëm ty të kena. A është e vërtet Bosh Halili, a jam të rreun. Ke qenë edhe ti aty. A e kupton? Kështu që janë njerëz, janë dëshmitar, janë edhe me pasaporte amerikane. Po, unë me Bushin jam mërzit sepse ka rren, jo, kam bo këta, ti Bush s'ke bo si gja për mu, a si gja. Unë as unë s'kam bo si gja për ty, po si shok, si vllat kam respektu. Edhe kena harë buk bashkë, po kur ha buk me tjetrin, nuk rri të rren, e të bo, hu, hu, se ti ishte mërzit Mojsia, ishe ke Mojsia ti Bush, me mu edhe ai tjetri, ai polaku, bukurosh jem polak. Ishna bashna, por ra vetëm Mojsia, ju dy s'fola hishëm, ju dy i ti e ke nusja jote, në krat nusës tane, polaku është në krat grozet. Mojsia 21 ditë në dhomë. Për ju s'ka marrë kush gjë, ju jeni në terezi, paktën mos fol, se do fol edhe unë mrapa. Rre. Mos fol. Mos shpif paktën, se s'të bana gjë. Lekët i kena da për gjyc, je pagu ti kam punu unë, edhe, edhe më shpif. Ti Bush Halili, paktën hajde foto këtu si burr, thuj më falër ti, isha me nerva, s'di çka kam thënë, edhe po e ke drejt, shta e ke drejt e Bush, rëp. Shika shërdi, shika shërë Petrit, se kështu i takon e Petrit. Punojmë të dy bashkë, fiton ti, punoj unë, edhe e ha unë ti më gju me grunë, kjo s'del dukuria e Petrit. Rëp. Në të rrenë, kam shu avokatin 30.000 dolar, kam, kam shu avokati. Unë thash, vetëm El Parubi e Nikolin Doda, 40.000 o Petrit, kërkush tjetër. Edhe Kel Menora e Viki që më kanë nimu me jau di për ne edhe atë dyja. Faleminderit shumë o Petrit Luku, s'ma kanë pas me borxh të dyja, më kanë nimu me adresa, me më gjetë numrat, s'kisha numër telefoni, edhe është e vërtet, më kanë nimu o Petrit Luku. Kuj tjetër si kam ra telefonit, për asi gjatë vogël. Pasha kryte e familjes o Petrit Luku. Për kërkuj. Ka rre Bushi, të shit vetin burrën e mirë, ke, ke polak. Një herë do shjesi shke mu se ti, ke punu me mu. Unë s'kam fol, ti s'ke qenë në burg o Bush Halili, a ishe në burg ti jo? A ishte polaku në burg jo? Ai do kishte shku ma ke se Mojsia, unë s'fola. E horë krejt Mojsia. Mirë që e hora unë, po mi shpifen edhe këta pri Kosove, ca gjana matrana. A e kupta? Tani këto që i kam horë, unë le t'i ha unë, ju që më keni shpif, merri mbyth për veti, ti Bush dile thuj, më fal, Se gabova, rrim punë tonë, s'kam punë me ty, se kam marrë bukë edhe me ty. Kash, pastroni veten, ti se jemi i Dubai, nesër mrama. Edhe ta dërgoj një mesazh për herë të fundit. Mas mesazhit pastaj je i fortë. Sone jam të të lënë vetëm për jel parubi, ta them drejt. Dash shani ju, dash vetëm ja të them drejt, as prej ty se në Petrit, as prej Sokolit, vetëm prej atyre. Re, ma ka thënë amanetin e Zot, ta ma le mu. Ta le. Ta qi familjen. Okej, ti Albert, ti shi familjen, je gangster. Po dush me kamer, hajde foto me kamer, je burr. Hajde foto. Ah, s'ke followers, a ik shumë. A pa shështon. Vazhdo ti këshaj. Ti shi ka du, shko shi edhe vlezit, edhe nanën shko shije. Shko re figura, je i forti. Shko kapi edhe vlezit mi, je i fort, shko kapi. Mo mos ma thuje vllai. Shko vreti. Vreti marr krejt. Ka kush më vra, kush më ngel. Vreti ti, ai i fort. Unë ty s'kam bëj, unë s'kam bëj, mirë u pafshim. Zoti vonon, po nuk harron kurrë Vidar, Nike Sokolin ti. Une, o, o vlla, gjej, ti gjejmë gjanat 100% për të gjana, vlla. Më gjo Petritin. S'do hish të ditë në TikTok, o bis jam i mërzit, o Petrit, po hina sone sa me kalu pak, o Petrit. Maso, si thot Petriti, maso nguti jena, Nike Sokolin. I Sa më rrëgohet, ngut mund të jenë ti. mos u ngut për para me fol për Ergen, Nike Sokolin. Deri ku derisa ti gjesh tujet, atëherë është para u lirë se në Po privat është me zamër ti, është me zamër Sokol Frano, është me zamër, me Po. zamër. Me zamër. Kontaktojnë edhe mesazhet e para se unë shkoj të ndjek mesazhet që kanë ardhur para për para si kanë mesazh. Ju kanë çu mesazhet më kanë ardhur duke filluar që nga Clean Killer. Është një djalë nga Peja, i kanë çu mesazhe atyne, ju kanë çu edhe ca mesazhe tjerëve, ju kanë pashu edhe përpara. Edhe janë lidhur në këtë plani i mesazheve njëna mas tjetrës ka ndodh kjo. Edhe shkon lidh njëna mas tjetrës o bish. Ta ma kanë ba, unë deri tanën i kam fal këto që ma kanë ba. Kanë marrë pare, ma, i kam fal o, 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 o bish. Nuk merrem as me gra, as mas një. Mas tanës, do merrem me shtet edhe me familjen e vet. As me vra kanë, nuk vras kanë a çuna, nuk jam i fort, as kam armë, as kam thika, as i bëj gjë kuj, as i sen. Po në qëse ka me guxu kush ma mi telefonu policisë, e tira në qafë unë, mi shqërroft krishti syt. Ta pas kanë ras, po mirë ma kanë ras, o vllai, qa të bëj? Inshallah je i lumë të tjerë. Po mas gëzaj o çuna, mas gëzaj ju si komentoni pa lidhje se edhe Edhe babat ton e të vjetrit ton kanë thanë as gjaksin mos e pasha unë burg o në spital kjo s'jam i zoti e vras ose e fali pse gëzoj Bravo, që është burri ti, që ata Pse janë gëzoj, burra mo, ti. pse gëzoj, mo? Bravo, që ata janë burra Do të me gëzoj kanune, për me këtë kryqe. nesër e keni mas shpinet mas deret mor kur mos gëzoj me të keqen e kujt se e keni mas deret më zemra për zotën Po, Unë o bish, nuk ju kam bërë gjë këtyne, unë nuk e di pse më bëni ju. Unë juve s'ju kam bërë gjë. Unë s'ju kam bërë gjë çuna, s'kam asnjë gjë me ju, unë nuk e di pse komentoni ju. Ju jeni mësu me bërë çdo gjëna. Unë s'jam mësu shoku me ja fut kuj, me lemru kuj policin, me ja rras, me e spionu, me punu me ta, me ja fut shokut. Me ja fut mikut, Një me ja Albert, fut atij o që Vitar, o Vitar, një Albert Dheshe tha pasha të mallin zot, unë jam mirë ditore, nuk të kam sha, është një Albert Dheshe ka një 15.000, 1539 followsa, ban Krishtin e zotin se nuk kam sha, vlla. Ai shau më bo, Ja, shto shau. ban, ban në mute, ka, ja, ja, ti the ka 0 follow, po ka 1500 followsa. Ku di gjën, shej shau më duhet. Ta shau një tjetë, tani o Ma çuna, t'ka di sha gjën, në unë jam tjetër, stres burr. me punë nuk e di. Okej. Nëse mos e mutet ka bo Albert, e, zhv- e, kur dalin e hin prap atëherë je lirshëm. Unë ti nuk e kam sharti. Hm? Ti Petrit mos fol me kanë kanë në telefon Petrit Logu. Rë për mu. Nuk ka bir nënë Petrit Logu. Për mu Petrit Logu po ta them shtu në live. Për mu është ka marrë fund filmi. O unë në arkivol, o në burg për jetë, o ai më Puna mas përgjigje. komentoni Kaq. pa lidhje ju lutem. As mos i Po thuj bëj kujt mute, e a ndihmoj, kupton. as i gjë, let më shajnë, sa dul shani ju. Sa doni Jo, jo, shani. nuk ke sha thojnë, asgjë se sa të të shaku se s'ka shanse me të shaku se. Kam shau, po kam shau shoku se më kanë O, shau. Mos Jo, shajnë, ta nuk jo mos e shajnë. kam moderator këtu unë mos i nonë e motër i pikasin, i xjerrin për bosh për jashtë. Vërtet. Po kam sha, po kam sha mërë çuna, është e vërtet. Më keni sha, ju kam sha. Atë kam marrë ke Ka adresa shanse jote. kush me komentu këtu se merr një mute o çuna. Qa ka ndodhë? Ka ndodhë në zia, ca probleme o patret. Hallet më dhoja. Kanë sha, kam sha edhe unë. Keni sha, ju kam sha unë. Mos shani ju, edhe nuk shaj unë. Edhe unë nuk du me ju sha atë jo, s'ma keni me borxh ju. Mu ma kanë borxh hekrat. S'ma keni me borxh ju, pse shani ju? Ore fikur, nuk jam t'ju boj gjo. Këtë audiencën nuk kam pagujt pare unë se semi do baj të ble shqiptarët me lek. Më keni gjujt naj lek, faleminderit. Ku i kam pas mundësia kam gjujt, ku i s'kam pas, kam pas o vllaj. Edhe kaq. Këtu sa me zor të shoku. Po, unë nuk kam gjujt 30 TikTok-a universat në Po, dali kam- jema. është moderator, Unë kam sa. se bëlfranën, me i batut. Rëp. Ata kanë ble me lekër shoku. O Kelmeni, e kanë ble me lekër, o patriot, e kanë ble me lekër. Nga që e kanë ble me lekë për veti, duhen që t'i ulin njerëzit edhe t'i bojnë kështu. Ata kanë blerë me lekër. Ua, unë s'kam ble gjë me lekë këtu, kam dalë të sheshër ti. Tani ja jam sell kesh, jam sell. Po, unë s'ta kam fut ty. Ti shi që si ki dorë s'në shero, mas, mas të hojnë, mas të hojnë hiq raku, për një i tlem. Një si ta ka bo, një si ta ka bo e kësi, një ati bo një të zezë, në rëmë kjof me prina, me, me kryq në boll, ose me ylle hon në boll. Është kryet e familjes, nuk kam e zënë prima në Po, zë që ka lejë. Për një të janë nisë me ta bo të keqen dy. Ka është se ka. Ah. Ka Ai është që nuk ta e ka, zë prima në ai që ta ka bo të zezën ty. Një edhe mu ma bo dikush Ata që nuk për e- zotën veç ma se diktosha kurrë. Ata nuk e kuptojnë se janë budall, janë tri edhe nuk e kuptojnë, po kur t'i godas unë që aty ku i them zemra, atë e kam e kuptuar. Kush do kjo, Edhe se ka- unë se di, as, as, as se di, as du me dit, por ama, ai se ta ka bo të zezën ty. Sepse, në burg nuk kam qef edhe me mvraj tjetrin në në motrë, unë o, fali ose e vras vetë. Por në burg mas po shaken. Po, po ka, ore ti, a kupton tan ditën ose kol? Ju, ju dhash buk mëngjes, edhe në, në drek, i shova edhe me ble duhan, mas ditën, u ula më gjumë, më kapi një një gjamë, pish, sikur më Si ankth, si ankth. Bravo, u shova me ble duhan. Për natë ishte një magenet atë që lunë kështu me futi 100 dollar shë kështu ose kol. Ja fusha ka 100 zheni, natë i futa këtu mes laj fitova 300 dollar. Thash t'ja fus qatë natë, qatë natë, thash pse ti prish 100 dollar bëj lesh, s'jam ti i fut. Kur të shkoj unë, sa hina mrena, hap TikTokun, e shplasën 15 policë. Pistoletën në kokë. Pas ka ndodhë si në rrjoll të Velipojs. Pistoletën në kokë për murin, s'më kanë lënë me fol hiç o xia. Ore hiç çdo gjë që thosha më thoshin no. Edhe a, ato personat i morën, ata thoshin po e kena ditë, po kena pas frikë. Po çfarë frikë ma ta shifsha familjen ti ishe të hëngër bukë me mua. Apo re, po pse të arrestuan? Po më arrestuan re vllai. Po pse? Ku di gjë unë vllai? Tani më kanë bërë dy charge, peng marrje edhe ca gjëra që kam pasur probleme. E rrena që kanë thënë abish. Ka pas armë, jam trem me marrë policin, që të gjanash. Unë isha... Mos mos e vraj më herë, pasi ke dorë s'është e ke lëshuar derë, je i lirë, gjanat rregullon avash avash, i këqyr vet avash avash. Nuk e sokolin, më mirë. Komunikon edhe me njerëz Se të tuj, shkova të. komunikon me vëllezër. Shkova mërgjia, pra u bona bëtë. Ore isha me Bush Halilin më burë. Unë isha në punë çuna. Ore, më qatën telefonën, a të lutem një morë. A s'kishe shku ti? Shkova më burë. Shkova dhe unë. Po shkova më burë. Unë unë nuk shkova as me u gatru, as me ra në burg, as me më spionu, as me rre, as me shpif, as me nxjerr një, as i gjë. Shkova mërgjia si të shkoni ju. Mirë nuk ishte me shku, se bjen graska, po u bona rratkari shkova. I mërzit isha pak, hall isha, problem. A të kanë dhënë detyrim paraqitje Vitor? Më kanë nxjerr kështu më por me garanci më më mbi kqyre, je desa. A, me mbi kqyre, ma arrest shpijet. Jo arrest shpije, po ma keq arrest shpije, ma faqe zezë më kanë nxjerr, ma mirë me më pa vrap ish. Jo, ma ishalla, ti ke jetë përpara që ai muhabet. Ja jeta më por, jetë. Na iku jeta të vujtër, sokol. Pa atë nuk se pa zoti mirë. Na të vujta të shesht. O, o Sa me ishte mlidhe, mlidhe, mlidhe mene në burrë dhe ti herë për i herë, burrë. Se Po, sa po, tu, sonë, pra mbledh, sonë mish. mlidhe bashka mene në burrë dhe. Mlidhe mene, njerëzit i ke me veti, njerëzit shok i ke me veti, njerëzit i ke me veti. Ke ca shok me veti që janë të mirë, o Mojsi. Ke ca shok të vetë që janë të mirë. Po vari karin TikTokut, o, o, o Mojsi, o Mojsi do ta, vari karin TikTokut. Se kanë hallet e veta, ata kanë lokale, Shtash, shtash me thënë drejtën, shtash shit radh, shit radh. Ti ke drejt me miliarda përqind. Shit rrallë, shkjo hile si ta bon, në shpejt tone, me 30 vet, pist, me 30 pistoleta ke kaptena, për kish të nëjta me qa robi, jo, jo me shesht, a me qa, rob. Të qa kam të banditën, po s'ndishë jam dritë. Jo, zemër, jo, në gjë, në gjë, nuk është puna me qa ti. A me qa robi, me të nëtë shkjo gjo në shpejt tone. Për intrigë, Si me bo vra 30 vet. A kupton e shoh. Por jam të thënë një herë, menoje mirë. Pastaj nuk është vetëm aty problemi që më arrestuan, më kanë çu, o Petrit, më kanë çu në shtetin më të rrezikshëm në Amerikë më. E di. Si ka mundësi më bi. Edhe shebudalli nuk kam hi me e kontrollu as në Google as i gjon. Rëp. Fol, fol me ato shurrat kam vëlla para jo, jo, se me bo asi lloj gjojt. Ta dim emrin kush ka pagujt për ty. Një ditë. O, o Petrit, me ato s'fol unë asnjë gjë, edhe s'kam punë. Okej, të shkoj dikush tjetër, do na me zgjit, do na me Jo, jo, ditë emrin kush ka pagujt për ty, o vlla. Asi njeri Petrit Logu, as atyne nuk i lejohet. Është Federal Prison, bravo në Wisconsin, dhe e di ke ti, o bes. Bravo, që aty isha atë zia. Është është burgu më i më i keqi që në jo nuk kam. Ora Petrit kam kanë shumë shtetin më të rrezikshëm ku rrin njerëz të lartë, a kupton ku nuk të falin hiç asnjë gjë. Ka as se unë hin në Google aty Petrit para që shkoj në shtet hyn si e ka ligjin. Aty se kam parë, mi ka shërru zoti syt kam shku. Tu shesht i thon Bushit, e se jam gatru i shine me ta merr rrugën shpejt rrët kajna çave kajnë i thash një dy u gatrova me ta. Fute rrugën shpejt. Ai më tha, imagjinoje Petrit Logu kam bë 30 orë rrugë pa lek falë Petrit, e ma se do të copë edhe ti Bush Halili. Se këtu Bush Halili, kur hyp timonit ma unës, paguhesh me pare, e kupton. Edhe ta kam bë fal, e mos me mrruj karin ma, me hap zanin ma, se edhe i fjalë ta hapesh. E po nuk të erdha ke shtëpia, mi, mi shërroft Krishti syt, edhe i fjalë i të gjuti Bush Halili. Unë ty të kam dash fort si vllajin tem, të kam fol me vllajin tan. Po edhe i fjalë ta ngjova në TikTok o mesazhe, e më kalosh mu më vdekun po nuk të erdha ke shtëpia. E ti e di me tërë ke shtëpia unë se ti më njeh përballë, jo si këta TikTokët që më shojnë për ditë. E rëp, e ta kam bo 30 orë ma unën të het hec, fal. Ku ke ti pa fal, kar. Po bona rrët karje, Petrit. Jo se ma ka me bësh Bushi, po pak të mos dil të rrajër ti, o shuku, del e thuj fjalë të mirë. Thuj, arë, s'ka gja, është djali mirë, i ka ra hall, edhe 30 orë ma unë e falë, kush vjen 30 orë ma unë e falë, e figur. Jep. E kanë gjunë telefon personin, duke thënë ti Petrit. Po shok, merre në telefon që tash. Sikur je në telefon, merre me zanë, po të rrena Petrit Logu, merre let më shaje, s'ka gjanë, se unë me shokët edhe me më shajë, s'më ngel hatri. Petrit Logu. Me ata që kam marrë bukë Petrit Logu, e me ma thënë fjalë, mos ngel hatri. Merre sikur ki. Ore merre thuje, ha, a ke në gjuhë në telefon, të më thënë të lutem, hajde merr në raport, unë i thosha këtij, ecër shpejt, marrim rrugën shpejt e shpejt, se ky s'desh me marr rrugë, ja mora unë i rrugë atij, si me zor të eshtin. E, ja mora unë i rrugë. E, unë s'kam shku mër Petrit, për asi gjan të kesha, asi gjan, bra, arat no, men, më kanë çu mi shtet më të rrezikshëm, ma kanë ba, bravo ju qoftë, në që se s'kanë me ma pagu, çdo minut që kam një t'i nëmru unë, mu mi shërroft Krishti syt, nuk e imagjinojnë dot, as me vrasje, as me prerje, janë ca gjana matrana, janë heshje thojsh, heshje vesh, heshje sysh, sakat, pa gjumë, ngel sakat. E ka edhe që ashtu, unë po të tregoj, babën, nanën, vllajn, në Kosovë, familjarët, nëse nga dita hanë mrapa, kush ka gjak i shtëpisë teme, mos, mos dal, unë, unë e leqis për veti o Petrit, s'kam punë më me ta, o merrin, ose hik, rëp, pastaj jam vetë, po më kam fat mirë, s'kam fat, karin pjedhe dhe unë shkojmë burg se ditë rri. Rëp. Po ato më rrit djali, e kam djalin të shku 17 vjeç, do e marri hakun e herë. Si kam bërë gjan kuj. Ti dhanë bukur ti. Ti dhanë bukur e Petrit Lugu. Rëp, ti dhanë bukur. Të mba hile mu TikToku këto sha për TikTok. Po si matën TikTokut e kret më, e zoti e shit fare TikTokun e kret më Petrit. Po vaj leshë. Rëp, po zoti e shit fare TikTokun e e kret e Instagramin e kret, po s'ja baj kuj më nënë e motër. Ore mund ta edhe unë ti kam reagu keq orë Petrit, e them në fjalë, po mas 2 minuta shpenuam rëp. Rëp të shtëpisë them drejt. Penu. A mor se e din, e din, e din këtë gjë dhe njerëzit o më si do ta burr, e din këtë gjë. Problemi jam mos më e shten, se se dele bani çka me që aty. Vari karin o burrë dhe po të pushoje e shamja Po mos më kanë sha edhe mu më burrë. Po jo të e një Po. kështu për bishtit të shku ti i bë intriga me shumë burg, mi i bë hile me me thyë shafin, mi shpu gomën e makinës. Po këto janë për ndjekje, dënohesh burgim përjetshëm në Amerikë, o Petrit. E poshme ti, e poshme ti ishtash. Pa ba gjë 21 ditë mrena e plus gjyqet tani tërmal të poshtë. Me nënë e motër më kanë fluturu o bishti me pa vra 5 veta. Më kanë marrë edhe telefonin, imagjinoje. Rë. Mos me parë Ili me Nikolinin në burg, dhe 7 muaj Petrit. Milano. Nënë e motër. 7 muaj e një vjet, derisa të kisha marrë gjyqin në burg, më. Në Biruc, në krime të larta. Po Paulin Lala, po pse i futë blok ti Milanës o Paulin Lala? Ma i s'ka naj gjë djali huj valla. Pse i bam një Milona djali? emocionale Ka mund gjë, ta thos Tirunin mby thye Milona, po më shau mu. Jo më burr s'foli as i gjë valla për te djali huj të burrë dhat. Po Prej orë të atje se ku i dihet jeta sa rrat kari. E ka shefa Ta tuja rrat. s'foli gjë për te valla burrë dhat. Nuk foli as i gjë. Milana, çka kena bë Milanës në në lek. I kema na rry. E kena bë na Milanës. Ne do bë më bë. Po s'doni mos shikoni. Rëp, Çka kena bë në Milanës? Çka kena bë kërkuj asnjërin TikTok këtu. Rëp kërkuj e çona. Nështë jam shardi, po jam penuar, rëp, edhe me këta që i kam sha jam penu. Po ka jam largu, më por, jam largu. Kam thënë, hajtë largohem. Aleksi është intrig. Jo, nuk e di unë Aleks Visha është intrig ajo ti Borreli. Ti shko ty Amana Aleksi. burr, amana burr ma ato mesazhe burr edhe leni Aleksi s'më ka si bozhnone moti. Vetëm Aleks Visha s'më ka bo si intrig, rëp ti. As një gjë si ka bën Alex Visha, më rrini të bën dallavere se nuk ba, nuk merret Alexi me dallavere. Famën e ka shef boll, ai ta fut. Unë Ore ta Aleksin- ketë o o Mojsi, gjithë e kanë qef famën tu pa ai intriga nuk di me bën. Tani Jo, jo, flasin s'ka të burra. bën, bën. Nuk kanë Aleksi punë më tani bën, të Aleksi të është shkruajt rregull, mesazhe, bën. mesazhe për Alex Vishën te te telefoni Mojsi Dorës. Mos bani intriga e shisha motrën, se s'ka dhe lezet. Nuk ka lezet, ju a doni me, ju dashki me shkatru Mojsi Dodën, ju kini qef mi hyp në shpen Mojsi Dodës me e bë të keq me këtë njerëzit. Që ashtu doni ju, unë ata a di, ju bravo i qoftë si, si ja u lek ju mesazhe, si qem si ki unë u fus blok gjithëve. Në rregull, doni me bë të keq me këtë njerëzit Mojsi Dodën, okej, bravo ju qoftë. Bravo. Ora e shkruani për mua Mojsi Dodës. E ja u shifsha motrat mos i shkruani edhe për mua Mojsi Dodës. Shkruani për mua Mojsi Dodës. Shkruani për mua. Po s'la gjë pa bajnë qisha motrën e vlla. Po nuk bëhet la, nuk la gjë pa bërë. Po shumë mesazhe djalit huj kot të të shme ngatru me këtë miletin. Po pse doni me ngatru me miletin e vlla? Ai një minutë e ka në gjak sensin. Një minutë e ka. Një minutë e vlla. Doni me ngatru me njanin që s'ka lidhje fare me këtë punë. Që ka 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 tre muaj pa hin TikTok fare. Bravo, erdhi njëri, bravo. Po Prizreni si ti shiva ta ndrop të shtëpisë ngojtë ju. Ti shkardheva ta ndrop të shtëpisë mund bir tidhit. Ty rëpshimi, po ta ik prej ton si ja u shiva gjallë të dekmit. Ja u shkardheva ta ndrop të shtëpisë mund bir tidhit. Në rregull, ja u shiva ta ndrop mund bir tidhit. Pidha rob shkanalesh, e kurva muti. Se nuk la gjë pa bëm këtë TikTok ja u shifsha motrën se kemi qenë shumë të lirë, kemi qenë shumë mirë në TikTok. Kemi qenë shumë të mirë, s'kem pas punë me kërkan s'shashin kanë, nuk na O, shata shok, kush, nuk kanë na fillu punë mirë. intrigat të Ja u shifsha 3 vjet, motra rromullak të 3 vjet si kanë fillu intrigat e Ja u TikTokut. shkardhefsha rëp në pjell. Pas ki pa Ta qenë dini shumë mirë, rëpshima në këtë dunja. 3 vjet ka si I kanë fillu vjeni qafat intrigat i e qetit pa TikTokut. pas pikë lidhje fare. Tu u shkardhefsha ta ndrop në gojë. I di mirë na po. I gjithë I ku i ngërët vjen pidha rëp TikToku. shkanalesh. Largoni me privatet. Ja baj mirë unë si nuk luj, nuk luj me këtë rëp shim TikTokun privat. Ja baj mirë, se ju a për të shi pidhin e nënës. Ju vetëm intriga kërkoni, s'kërkoni ndaj gjë tjetër. Pidha rëp shkanalesh. Ja u baj mirë. Ndash ti vjen keq kujt, ndash mos ti vjen se s'keni për të marrë mesazh kur në jetën tuaj prej shnus. Flisira, se ju që të punë doni. Bravo Petrit, më erdhi edhe mesazh tjetër tani, të tana janë të regjistruar Petrit. Bravo, i ka regjistru dikush këtu të tana, janë shu krejt me TikTok, e shikon. Me TikTok që ku kam hy, kam qenë me ju o Petrit, krejt në gjykatë të gjitha, janë të tana, edhe kur e ka telefonu personi, edhe kur ka dal janë të tana këtu. I kam krejt o Petrit Logu, ku kam qenë edhe në TikTok edhe kur e ka telefonu personi, Preti sekund. Ja, ja kanë shu, Petrit. Hamza, respekt. Allah. E, brava ti vajzë, brava, ja ke shu, bravo të qoftë. Bravo të qoftë, faleminderit tani, ça të bëj, bravo. Ja kanë shu, ja kanë, më kanë nimu edhe njerëz, Petrit. Më kanë nimu malësorët, Le, le, Petrit, respekt. Loku, krejt nga New Yorku, o Petrit, krejt. Kush ka pas, ka kap, qatë ditë në TikTok, ja kanë shu gjyqtarit mrena minuti. Gjyqtarit o Petrit Loku, të tona. I kanë regjistru, ja kanë shu edhe kur kam qenë unë në TikTok, edhe bisedën që ka telefonu, ja kanë shu krejt. Rëp, më kanë nimu o Petrit Loku, krejt rëp. Se kanë pa më bo, s'kan ba se gja më bo. Rëp, rëp faleminderit. o Mirë, çuna. ale, me, a je mirë, Allah, respekt, të rritë Zoti. Soni, respekt, o Soni. Guri, respekt, na qeta, Allah. Alo. What's up, Bishop? Bojka, respekt, bojka. Po, po, e pash, o Bish, e thy faleminderit asaj, o Bish. Hiqe, vlla, këtu, na thine, vlla, qa, vlla. E, edhe, edhe, Ato edhe vemi me video, hale me edhe gjana, video po, nuk ka fol. mirë, mirë, na. I cop buke hamë, vlla. Jam, jam video live tani nuk flas dot, po do ta marr atë më vonë në sqaru me ta. Vetëm thirr ka thënë Viktori faleminderit shumë ty, po ka isha me nerva më buk mrena dhe so. Okej, Sa s'ka me zë ba, më. ti, Eli, Kam unë, kam o unë, Eli, s'ka sa, gjë, sa me ba, s'ka se gjë. ma. Tash unë nuk kam Po, qef po, një se pa më njerëzit ndodh. të vra njëri me tjetrin në shok. As nuk kam qef një pa të za njëri me tjetrin, as të usha njëri Ai me për tjetrin. çfarë Unë pra e, ta për çfarë mundohem o vlla me të ul, me ul gjana të çuna. Vetëm Unë ty ka mundohem me thënë ul Viktori gjana, faleminderit s'du me pa kërkan e vlla mu shajt. Se unë për veti s'kam shaka ndonjëherë, as do të shaj, sa të jem gjallë. A kupton, unë s'kam qef Viktor Dotën më me pa me ngatru, mu tu ngatru me të njëjtë kot i sta kot, e te ngatru njerëzit nëpër privata, nëpër gjana, si që si shkruajnë, se unë e di shumë mirë. E di shumë mirë çfarë ban, si shki e di, shki Mojsi Dota, se çfarë intriga shu bashkë me Luiz Markun. Prej njerëzve si i Bravo. shkruashin. Brava, je edhe këto tani në voice. Në voice krejt i kam krejt duke fol me gjitha me voice edhe edhe duke fol ti që i ke rregullu ty bravo të qoftë, a kupton faleminderit shumë kanë nimu shqiptarët a Petrit Loku në Amerikë, i kam të tana. Edhe ti New Yorku ti mund sheshesh po rëp shesh po ta ta fik pirunin në gojë, pasha familjen ti nuk shesh mo. Më kanë nimu tonë o Petrit Loku i kanë regjistru të gjitha, edhe kur ka telefonu krejt i ka gjyqtari jam rregull tani. Jam rregull o Petrit, ai personi që i ke bë faleminderit, po të mëzora, më vdek nana kur njet, edhe kaq o Petrit. Do bëhet mirë o Petrit Loku. ore. I ka i kanë rekord njerëzit vetë o Petrit, kanë kanë kap vetë, ka telefonu, e ka hor vetë, e ka telefonu vetë personi, i njëri tjetër. I ka thënë, kështu kështu, më ka shten shoqja, se unë s'kam desh me e bë qatë gjë. Ajo mund të jetë pagu ajo, jo unë. I ka thënë ajo goca, a? Po, Ajo tjetë, a, a, ajo vogla i ka thënë kësaj tjetrës. po. Okej. Edhe janë Po bërë të Mojsi, dyja. a, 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 me u monu me fol ma, ma atë gocën na Jo, njëri jo, jo, tjetër. masi njëri. Ajo çdo njeri që komunikon e ka restraining order edhe shkon në gjyq edhe i mesazh që flet edhe me TikTokut. Ajo do shkojë çdo gjë do paguaj edhe për atë. Unë nuk i komunikoj, s'kam punë me ata. Zera, unë i them mënyrë njerëzore të shkoje edhe të iki nga hallet e mia e të rrijmë punë vet. Kaq, nuk merrem me kërkën. S'kam punë unë me kërkën. Çdo fjalë që shkruhet për mua është against do me thënë në gjyq edhe nuk, a më pave t'ja përmen emrin o Petrit? Jo, a më pave? Unë e kam me ata që i ka shte, me ato s'kam punë. Kaq. I heqa ti anonim, i heqa gjithë, i heqa për, për, për pak kohë i hosha, gjithë. Qa janë këto Bravo, intrigat, jo, s'kam intrigat e unë TikTokut. po, nuk kem akra- Mas ata, atë nuk e njoh mas si person, unë s'do ja kisha bërë qatë gjë, nuk e bën shqiptarit, vetëm serbit. Ta më kanë marrë mu për serb, unë kam ja ushqi motrën ma ke se serbe. Po s'ka ne, e, o, o, o Vitor jam ka të një ka herë, nuk kanë pas, më falë për shprehje, bëthas bole me ardhë me të taku direkt ty, po kanë bë këtë është dhek me femna. Bravo, bishe janë pidha, janë pidha mashkuj, jo, o, se kalfana. A kupton? Po më kanë Mas me dal, sakatu mas mu me dal problemin. vetë sken, mas me dal vetë sken, Me kanë mërzit pagu ata çunat. femrat. A di pse në janë shkërdhata, po. O, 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 ti, o, ti Sokol, ti kujton se Mërzitën njerëzit. ti kujton se hup gjo, se hup gjo në Amerikë o Sokol. Jo mo, jo. Se, mo, po. Po kjo Jo, për për momentin besë- kjo vetëm kjo kjo ka Po, qenë për po. 21 ditë. Tani marrim Gjoja apeti për 21 Gjoja ditë. ma ka qenë. elementar, ka prej Amerikët disku se kam xjerr nipin bëth jashtë një do. Mu, Kur, në prokurorit Shkodrës, më kanë thirrë. Prej prokurorit më ka Ore, thënë keq kemi dalë merdi mu ma gjykat. shumë për ta, Jam i ore, dënum Petrit Luku, se jam me hutuar dhe 16 ta- janar, 3 vjet detyrim paraqitje. I kydo. Mirë ka qenë me sot burgu burg, mos të marrë marrë audiencën. Për hiç gjo, kupton. Ore, të motë. Ja Mirë ka qenë me 1800 sot burg, mos të na marrë audiencën e shoku. Ma mirë me të ras majra, mos të na marrë audiencën. Nëse du në audiencën më burë, që thonë 1800 veta, atira truni ati ka lënë 1 milion dollar me pas 17 veta, El Çapaj, i Hamzajs, Malësisë Madhe, po ku ka Malësit Madhe? Në Malësit Madhe ta vinë bukën ke shtëpia për Pashkë për vitrimet vraft kisha e Lashit. Ti mo të zëv drita. Hm? Po ku i bëhet Mojsi. burri të më ha? Ha? O, o Mojsi, Ha. Lena burr El Capën e sha leni një herë burr dhat. Leni. Po El Çapa. Po El Leni Çapa shatë je ku dy El shkon Capa dorën e, tjetrit i e shatë tjetrin leni një herë për një herë burr. Le të dalin një herë gjona të burr. Mos i përmende për live, o pe, mirë ka thot Petriti o Vitor. Mos i përmende për live njerëzit, me ndoshta Jo, të stomaku, jo. kur dalin dele vërteta, a kupton e Pasha kje. kryet e familjes. Pasha kryet e familjes edhe mete e shtëpisë mrena ditës ja Diego Sokol Frano. Po kalu 24 orë, 24 orë pa Leni ja a heq kos, gjyqin e dalin gjona Vetëm to ta provoj. Vitor, a ka thot Petriti, a Vetëm ta, kupton. o, po i them unë, vetëm ta provoje. Nëse është burr ta provoje. Nëse kaloj 24 orë, edhe adje ti Sokol Frano thuaj këtu, jam ma bithshiri. Vetëm ta provoje El Çapa i Kanada. Po provoje, a burr ta provoje. Provoj. A e ka vllana Ato për ato më mush menja, ato më mush menja, ato më mush menja me Ta provoje. me me ej, me me Unë hap s'kam punë gojën me e me ta. fol po. Unë unë s'kam punë me ta, vetëm ta provoje. Ta provoje është burr. Është burr ta provoje. O, Ta provoje, bjondi. vllën e ka ashtu, babën e ka ashtu. Unë s'kam punë as me babën, as me vllën e tij, as me njëri, as me ata s'kam punë. Ish, po që ata që ma kanë bë mu më shefta, ndreu, vetëm ta provoje. Një fije floku Petrit Loku, 24 orë, edhe a merr hak moj si do da më të jo. Provo. Se mi Dubajt, provoje, a ke bole, provoje. Provo mër. Vrit. Vrit më shoku, tik ma me e vari kajnë, që ato thë ato tontën. Të rrim për gjyqin një vjet tani, për 17 vjet burg, 150.000 dollar gjoba, sistemin prish vari kajnë. Po vrit e foti, 300 gisht o shoku, ec mi o pafshë, me tigi, me el qapat. E dilni ju pastaj fitoni këtë trena. Po vrit o shoku, të vrasin ërdi. Unë s'do me Ne da kanë. ne ne jasër ne jasër mund të jetë ditë tjetër Vitor Doda. Prit. Nuk e di o Petret Lovo, po për mu nuk ka ditë mira o Petret. Ka, Ka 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 lloje. ditë mira Mojsi, ka ke për të pa, ka ditë mira Mojsi, ke për të parë. Gjë Unë mua. S'kam punë, as kam punë me vra Semin, as Mirosh Burgen, as Alex Vishën, as Alban Nikollin, lje se mata nuk tresh pushka, po ndo të tjerë. E Edhe, ke, se e a kam nuk frikë tresh një ditë. puna, nuk tresh pushka ka Alban Nikollin se e ke frikë se mos më e pas frikë, e kishe vraka. E kam frikë më, po, a kam prej zonës time, babën e vet, dhe ke shtëpia thotë o legen, çu katrove me djalin, çka kemi E bë? ke frikë. Ata. Mm. Po në El Çapën s'mund e vrasi, është e ke Në frikë. nënë e mote moj si do ta se ka frikë as Fabio Dushko një o Petrit Loku, rëp të shtëpisë. S'ko më por Unë dhe kam lënë për mirë ditor. Njerëzit nuk janë me brina në fund fundit o Mojsi, mirë e Nënë ke. e motër Petrit Loku, unë e Fabio Dushko ne kam lënë për mirë ditor, shto, po të tregoj. Njerëzit nuk janë me sa brina o Mojsi rëp. Edhe, Mirë e a ke. disa keq më vjen tani që Hamburg, pasha kryet e rëve 100 herë, se frikë Mos nënë e bahet motër fjala, vetëm po. Krishti. Po të vjen keq me pa Ai, gjaksin mos i- në në burg mor burr, si të ka gjakun në burg, thuj inshallah pa za jashtë, pas të Rëp burg. të shtëpisë, a disa keq më vjen për Fabion tani. Edhe me më vërtet tani, tani them ke drejt se i amrën Fiks, ardi fiks, hotu. valla, fiks, fiks. Po ishte të më nimu tjetri në burg, i thusha, bëne të njerë. Thu se ma ka me bërë gjërdi. Se më kishte hik petla mordi, nuk kanë fajt njerëzit që janë në burg. Që faj më ka mu Fabio Dushko. Ai vërtet e Fabio shtu, shi motër. Ti je Ke mësue, o shok, ti je mësu i lirë, pra ata nuk e pranon dot, o vlla. Ose Po nuk ja pranoj di do të hallin s'ka atij bërë tjetrit gjë. si janë burg, nuk ja di o vlla. Atij shkretit si janë burg, nuk ja di. Ne morën, Tani kishin që drejt ju ishe burg. vet, e mësove që ta me thanë. Me më me vërtet Fabio ashtu Po me se, thonë, po po se, shoh e, o si po Pedro, shoh. po se psove nuk mëson o vlla. Fiks o vlla. Rëp të shtëpisë më armë më thanë që tash pusho, pushoj. Me më thanë edhe Alban Nikolli pushoj. He Alban, ke vu flok, ha? Bukuroshja ime ti. Ali bëj Albani bukur. tash e mos e marrë, e kene njerit në shtëpisë tane mos ja shiro. Albani e kena shoktonin or burr, po Ja, të por na Albani marrë. e kene njerit në shtëpisë tane mos ja shiro këtë burr. Jo, E kena një në njerin tonë, shtëpisë, por, a gjena, Jo, jo. Jo, nënë e motër, njërën e shtëpisë aty ka kam aty. Vëllezërit e mi shta se më kanë nxjerrë nga burgu. Pra, mu më ka marrë në telefon, mu më ka marrë në telefon për ty, pra, ta dish. Se s'më ka marrë mu, pra, unë e kam marrë ku ka qenë ai. A shif bota nënë, mu më ka marrë në telefon, pra, jo i herë, po nja katër herë. Nja katër herë më ka marrë në telefon. E më ka thënë çau bo, çau çau bo me, çau bo me ta, çau bo me ta. Unë mirë e kesh edhe ku kam qenë zan ku ka pas alle e kam marrë në telefon. Ene set, ene set më ka marrë në telefon, thash është nes dje, është nes Eli, thash me gjithë Nikolinin edhe jetë të ka që, edhe nesër, nesër ose nesër del. Vërtet një intriga, një Alban Nikolli, atje ata e le. Ja, ma por të s'ba intriga Albani, por si kuj ati pjerë, ku a s'ba intriga Alban Nikolli, por. Lene me hallet e veta Albani, se ka hallet e veta. Albanin, ha, Alban, a kena bo intriga bashkë unë e ti. Tani i ke shok ti, është prish Mojsia. Do bëhet shok nesër Mojsia, do prishesh ti Alban Nikolli. E si vje jeta, ha? Rëf, si vjen. Robt e shpisë. A di sa jam knaq? Ma shumë jam knaq se ishin prek shta njëni me tjetrin sa dola prej burgu. U lumtërova arti, se më qenë vo mu. Ëre çuna, ëre bronzi. Ëre bronzi, bronzi. Ta të fikshin dritat arti, këta hashin buk me ty arti, në gjezoshin nën tavolin, këta ishin faqezi arti. Ta, ta s'kishin kish kun as Kuran as Petrit Logu, ta s'kishin zot mërë. Ta ishin robot, robt e motër. Ta nuk e dishin qa zoti, arti. Robt e shpisë, arti. Me pre bjes tjetrit, vetëm të arti. Në onë e motër. E mora në qafë dhe çunat e huj lanë lesh rrugave. Rëp. Për kish të nëjt ja u prin zoti marë të dy arti. Për kish të nëjt të mos Për kish të nëjt mos ja u prin zoti marë shok. Jo ka pri mër Petrit Logu se kur nuk për kish të nëjt ja u prin zoti marë. Ne jam me lokale me biznese nuk jo ha. Po s'bahet fjalë, po s'bahet fjalë. Po nuk bahet fjalë. Ta prin zoti marë Petrit Logu, po nuk ja fute tjetrit ta prin rëp. Rëp të shpis ta disha Petrit Logu. Thash po kur hap derën Nikolini bërtiti, nuk mu besu mu Petrit. Rëp. Qa lumturi, shia motra. Ka kanë se kishin ardhur ditën i kishin marrë 4-5 orë më tepër. Lumturi e madhe vëlla, shia motra është. Shë e kam bërë dohonin më por, 2-3 dohona për një herë. Kena falë, kena falë gjatë rrugës kur ishim të ardhë, se kena falë, po, po shyqyr zotit. Kena bërë dohonin, dhe, Ka dy për herë. Eli, Eli t'ja bon zoti halal rob të shtëpisë, bash ja prin zoti marr. Moda tregu, jo shqiptar. Rob të shtëpisë ja bon zoti marr se ej, pasha zotin o ti Mojsi do ta në vllajt ndoshta s'kishte ardhur atje. Po s'kishte ardhur në onë motor. Ndoshta s'kisha. Ja bon zoti marr shoku, ja bon zoti marr. Shteti s'pyet mor ti Lorik e Ademi, ai polic ai hetusa që ai kur të bësh kur të arreston shteti, a kupton? A kom e ka po ta se me qenë Donald Trump më kishin fut shkopin për të muar. Po ka ku pyetet ti? Po kanë bërë këtë të policë amerikanë. Mm, po është, është federal më, ba, di çfarë është federal, më janë krimet e nalta, o, ti, te, sh, te shkelin me kama. Në Amerikë, kush pyet në Amerikë, më dhama, nuk je në Shqipni. Me dalë me hunë në gardhit në dorë. Me shkodron s'ka, jo me shkodron ka rëpi, me shta shkodron se janë është edhe një mirush burga, një Hamza se të pret në besë për katër luana, rëp ti lim boj, rëp, po janë ka edhe do mirë ditor që të shesin për tri lule, po janë do shkodron të mirë që janë me emra që nuk ka pjesë sa me që i blen me lek, ata janë burra. Se po u bleve me lek o shoku, atëherë je vari kërës. A është Lacioni ata pranoj? Prano më borë, se do famaj, hajde. Që bëhet, re? A di se thash, prano lesionin që do famë, të tregoj vetë ma përpara se po thojnë në zhamë ma mirë, po, se... Nejta, Okej, bro, shyqyr se ke dal, shyqyr se ke dal Mos sek një ma borët, mos Po, sek kol atë. qeta na qeta pe ti loku, a ke ane haj. Bashkë ishte Ja, në ja, lashit, shak, mos sek, e, ma. s'du të tham për te, Po unë, jo, tregova është. vetë më po, po Po ja, tregova është, se vetë. unë të kam fut në detar me 30 aty. e. Po tregova vetë më figurë. Shyqyr po se ke tregova- dalë, po pret, Mos sek. I drejti jam, o bi, ma mirë me e parë, po, ma mirë mi thënë drejtër, ti, po, 1900 vetër, ti kush nuk ta shën, ta shën Donald Trump, bro. Petrit, rëp, është e vërtet lesioni më ka pranu, me pak veta, pa edhe e kam pranuar shumë djali mirë, po fola, se kisha për lesionin. Ezra ti e pa ti e bën për galladër burr. E bëna për galladër rëp të modën, se për lesionin kam respekt rëp. Unë du famë, po s'mjep kush famë, kur kush o vidar. Tanë këm tanë na urrejnë. Si mi u po gjo borq. Kur mu urrejnë mu si që Jo, kam s'na po do gjo. ne, mër, vedim se s'na do ne, nuk na do ne, mër, se kërë. Sepse Kush ka në hi me hajde mu, më u për fut ja dy blok ti. Kush më ka hi, ka hi, mos u fut me këtë, mos u fut. E sa di unë ma vitor, por nuk bëj zo. Deri më. Ama le të qatë ti asnjë gjë s'di burrë. Ata në te fillove? Unë di për veti o vlla, jo për tjerët. Ah, për veti po. Shpunge ti sa ditë asnjë gjë s'di. Po çuna, Di hajde për bëjmë veti video o më zemra, për o Petrit mazhonin di e lek. për veti zemra, se janë mundu me avu Bravo, kamen. si nana për çdo gjëna. Po çuna mazhonin e lek bashkisht në lashit më po. Unë te si na intriganta burrë, si na për më më marr më llaf. Po një ashtu, një ashtu më kanë Mazhonin ba, e vlla, lek, po s'kam apo. ba za, kam ndaj punë teme. E di, e di, e di, e di. Si na na për çdo gjëna, e di. Vazhdoni e çuna, like, share e çuna, 1600 veta, like, share dhe nej lek bashkisht në lashit. Vazhdoni më po. Edhe mu, edhe mu, për keni zemra. Kishte me ma qu kush i luani të E, ku shkallall. je moj noqe, ku je moj noqe? E, noqe, na qeta bishë. E, po, po, ha ver djali, godet lek prej qiellit. Respekt do vip Petrit Albania. Logu.